Po edhe ti sot që je beqar, ama je i ri, e ke met vesh me shkollë mesme, duhesh me vazhdu e shkollimin tanë. Pse? Se leximi është ajo që e zhvillon mendje. Edhe va kemi thonë shumë herë vëllaznive. Nëse njeri që shkon për shembull në qendrat e sportit për zhvillimin e trupit, që i thuhet domodin bodybuilding, ndërtimi i trupit. Ai sa më shumë e ushtron muskulin, sa më të fortë e bën muskulin, më shumë kile mundet me majt. Fillon domodin me sa kile fillon sefte me 15 kile. Edhe vazhdon në domodin 50 kile, 100 kile e tepër. Kur ka fillim, edhe ajo i ka duk e rond. Mirë po, mas 1 muje, 2 muje, 5 muje, 3 muje, edhe ajt pastaj nëse e len ushtrimet, i dopsohet trupi, edhe në vazhdu, vazhdimisht me majt trupin në mëdhon nivel. Kështu sikur se muskulli duke e përdor zhvillohet, ashtu edhe mendja, sa ma shumë që e përdor, ma shumë zhvillohet. Përdalim për teoris, që fatkesisht hala përdoret në disa qarqe tona, mos mëso shumë se bosh, këtë. Dhe teori që leqis është e sakt, po shumë defanzive, shumë është udhëzimi keq për fëmijët. E kundërt është, sa ma shumë që mëson, sa ma shumë që lezon, sa ma shumë që mirësh me dituri, ma shumë zhvillohet mendja jote. Ma mirë i kupton gjonat, ma largë i shef gjonat. Dhe pra do të është projekt strategjik i joni që na kretë pasurin me hargjue, veç me eduku dhe me shkollu dhe me arsimu fëmijët e tonë. Nuk është kur gjo kapitali, krasim dhe më thonë përbal nevojës dhe rëndësis dhe dobis që ka dhe më thonë shkollimi i fëmijëve tonë, djemve dhe vajzave tonë. Se nga përvoja për të rëgjët ashtë përshemu, une postova dhe në Facebook javën e kalume dy citate që janë të dhja të rëndësishme. Në kohë kur nivelli i leximit ka ra, Facebooku e ka bënë një gjallje të leximit. Për shembull, se tash kush e merr leximin, një libër me lexue, një faqe, 2-3 faqe i vjen gjumi edhe flet. Edhe unë kam thonë edhe publikisht, kush ka problem me gjumin, ta marr një libër, edhe e zë gjumin më njëherë. Sa marr me lexuar një libër për 5 faqe, për 5 minuta i vjen gjumi. Facebooku ka bënë tash që njerëzit se atë se të shkurta postohen. Edhe tash ti s'ke lexu hiç përveç sportit në gazet, apo ai që s'është me sport, as sport s'ka lexuar, tash bën në Facebook po lexon nga pak. Mirë po. Leximi i statuseve të shkurta në Facebook e ka ngjall atë apetitin e leximit, por nuk krijon te ti konceptet plota. Edhe bëhet kuptim, domthon të përkryer edhe të plot të gjanave. Edhe kështë e një gjanë, për shembull, statusi i Facebookut që e lezon të gjatë ditës 1, 2, 3, 4, i një gjanë si kurse fast foodit, ushimit shpejt. Edhe ti njerët mërë molli më angër sandwich që ashtë, dy herët të amë, ti qëtë jetën se më shumë me sandwich, se në leqit gërditet, po nuk janë shëndetshme ato. Ato fillimisht do më dhënë të knaqin edhe të alargojt urin edhe lodhjen, ama në fat gjatë ato janë dëmshme. E që ka ndodhë, du të në angërti ushim të regullt, ushim do më dhënë gatum, që aj ushim i gatuar në kuzhinat që të pijake, ato janë që t'japin shëndet edhe të majnë gjatë. E kjo është leximin Facebook edhe leximin libër. Ande libër nuk ka alternativë. Edhe kjo të më konë kultura jona, edhe pra që ka këpëshemë njëra për testeve që të mdhej edhe dvogët me po vetës në fund vitit është sa libra i këmë lexuar në sot, o në si vjetë. Për pytjeve vjetore që du të me aprashtuar në si hoqë juve, sa libra i kam lexuar gjatë vitit. Edhe sot përshemë me njës me numruhe, me vesës një nga një sa libra i këmë lexuar deri sot, deri shtatorë. Në kam frikë se shumit që kanë me dalë me zero libra, kam frikë. Inshallah jam gabim. Ama kam frikë se shumica jo kanë me dalë me zero libër, asnjë libër se kum përfundua gjatë 9 muajve që apo 8 muajve që kanë shkuar. Edhe kështu kanë shkuar edhe 4 muaj tjera që kanë mbetë. E kjo tregon se na kena problem me leximin. Edhe për disa kena problem me leximin, na skuina mes për para.
as muna me mardhesh hoxhën, as dersin, as kurset, as planet, as strategjit. Se dunjoja lezon, dunjoja lezon, edhe dunjoja shkruun. E ti kur as lezon, as shkruun, as e mardhesh tjetrin, as nuk mardhesh tjetrin. Por, si të qoftë, në lidhje me arsimin dhe shkollimin, do të kemi parasysh se leximi, mësimi është një veprim që nuk përfundon për muslimanin. Si të filloje me lexu derisa të zgjon. Imam Ahmedi rahimullahu taala në shtratin e vdekjes i hulumtekë do mesela i thënë talebët o imam deri kur? Deri kur ti ke më marr me mesela mos? Plak e smund. I ka thonë talebëve të veta ka thonë bil mahbarati ila al maqbarati. Do kam më fitore, pe ku t'ja fillojm deri në vort. S'ka mundal. Kështu ka qenë ulemat e Islamit përpara. Do sa kanë pas jetë, ata janë marrë me lexim edhe studim edhe shpëtim. Edhe kështu ka nevojë me çku jeta. Fatkesisht na jemi shumë laksoj, mirë po duhet patjetër domon kët element me pas parasysh.